Ndryshimi i shpesh dhe i beft i çmimeve të kompanive celulare është ndryuar në një fenomen në vendin tonë. Ndërkaq, njoftimet kundrejt abonentëve nuk shihen si një detyrim ligjor nga këto operator, duke shkaktuar pakënaqësi të qytetarët. Në përgjithësi, çmimet aplikuara cilësohen të larta, në mënyrë të veçantë nga kategoritë me të ardhurat të ulta mujore, siç janë pensionistët. Kështu, për 2019-ën është raportuar një rritje tarifave dhe çmimeve të shërbimit nga 50% për paketa ditore deri në 67.72% për ato javore. Ndërkohë, abonentët nuk e fshehin pakënaqësinë duke u shprehur se midis këtyre operatorëve mund të ketë edhe një marrëveshje të fshehtë, duke bërë që të mungojë konkurrenca. Po, janë çik të larta, po ç'të themi. Edhe shteta janë, po të shërkanilë që të kushko ato regullat e veta, ko ato logarit e veta, të është një diva të sena. Shtrejtja, shumë shtrejtja. Të shtrejtja. Vezëm për ato mos në pysë, se ne si pensionista njerë nuk dim që të pagoj për para. Nuk ka konkurent fare. Edhe që një kompani plusi e hoqen, si duket ju vërsullën si kuqedra, edhe e shduket. Nuk ka konkurent, po t'i shikosh që gjithë kompanit një loj, një shmim ka. Shra për mendimin t'u e mungon konkurenta? Ska konkurent farë hiqë, kam bo, unë jam bashku bashkë. Jam bashkuar bashkë me njëri tjetrin edhe kanë kriju një shmim unik, edhe shko ku të duash. Rritja e radhës se tarifave të kompanive celulare mund të duket në pamjen të parë pa ndjeshme. Por nëse vihet të re numri i lartë i abonentëve që kanë këto operator, fitimet janë të konsiderueshme, duke bërë që peshorja të mos jetë në ekuilibër, por të anojnë nga këto kompani që përpiqen të shtojnë fitimet në kurrizje të abonentëve.